histori e anër të bukur, quhet Shkodër. Kur të rritesh, do të kujtohet dhe keme e kuptu se sa me fatje që ke linë në Shkodër. Sa me fatje që ke linë në të vetmin vend që të kësën. Keme kuptu se Shkodra nuk të mërzit, të tënë gjithmonë, të rogë e të banë me qesh. Shkodra, shokve dhe shoqeve tuj, ka mi dhanë parqe, lojna, ku ju keni me lujt e me ugzu. Keni me pas edhe kopshtë të ri, ku ti dhe shok tuj, keni me mësu dhe me urrit si Shkodran të mirë. Nuk keni me pas frikë, me shetit me biciklet, anë e kanë Shkodrës, Uzbunës, Drinit e Kirit, e Prejthetit, Prekalit, e derën Velibojit. Na duhet një punë male për mu, e tanë ato që ju dojnë fort, që kur dritesh të kuptosh se kjo është realiteti më i bukur në cilin i rrit. Unë e kam një plan për Shkodrën, një plan për ndërhymje emergjente, që fëmijët tanë të njihen krenar për ne, si që ne njihemi krenar nga historia jonë. Me dashni dhe për kushtim për Shkodrën,